Presidenti e Vjosa Osmani nësot ka thënë se tendenza që masat në shkuese të bashkimit e Europian kundër Kosovës, që vazhdojnë të jenë në fuqit të kishë përdorin për kushtazin të temelimit të, të asasionit. Ajo o thasë e nëse ndot diçka e dilo të këtë vetëm efekt negativ, dhe i sa thasë e Kosovë e ka presuar të gjitha kërkeset e vendosura nga bëheja, për eqin në këtyre masave që u vendosën si ndëshkim për të sërën të veri. Ka tendez nga disa që tani masat të kishë përdorin si mënyrë për të kushtazuar Kosovën, për që ishte ndryshme nga arsua pëse ato janë të vendosura në filim. E kam kundështuar një gjësët të tjil dhe në samitin e bashkimit e Europian dhe Balkanit përëndimor, sepse në fakt kjo logik si kur kur përdojsh një liberalizimi vizave për të kushtëzuar Kosovën, për që shqit e dialogu të të ketë vetëm efekt negativ. Ajo që ka kërkuar nga Kosova pra që e quarin deskalim të shmë ka ndodhur, nëse dikush me ndonë që të kushtëzuar të heqe e masave me ndonjë një të Kosovës në kuadat të zbatimit të marveqes, vetën se të të ketë efekt negativ e pyetur nëse mas ato të, të iqen me zgjedhen kretarve të rinë e veri, Osmani tha ato to mas a shdashu të iqen moti dhe në faktë mos vendoseshin kur. Kosova ka vepruar brenda teritorit të saj, se ka poshtuar askënd, s'ka përdor dhunë dhe s'ka rezikuar askënd që të meritote mas të tila të pa drejta dhe jo profesionale.